Zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Boksit kanë përçarë ekipet shqiptare. Pas dështimit të raundit të parë, Florent Kalivopulli, i cili ishte i vetmi kandidat, u shpall sërish fitues. Megjithatë, në zgjedhje nuk morën pjesë klubet kryesore, mes të cilave edhe Vllaznia. U bë një zgjedhje që unë nuk ishte arsyeshme, as kishte vlerë për mua që shkoshe të merrsh pjesë në atë zgjedhje. Sepse në atë zgjedhje kur mungon Vlona, mungon Tirana, mungon Studenti, mungon Kuksi, po dhe Elbasani, pra ekipe që i napin tonin boksit, që janë rrëdhit gjithmonë vendet para dyta. Unë kam kontaktuar një javë përpara me Kalivopullin, nuk kam asnjë gjë personale me të. Unë kam bërë debate gjithmonë që presidenti duhet jetë sponsor, duhet ndihmojnë. Drejtuesi i klubit Vllaznia, Zevgjoni, thotë se zgjedhjet u përcaktuan nga votat e disa klubeve që nuk kanë as boksier. U futën një ekip Dinamo që nuk e di kush ka votuar për Dinamo, që Dinamo nuk ekziston, absolutisht s'ka i boksier. Korsha s'ka i boksier. Patosi janë disa përveç Durrësi që ka përfaqësinë në federat me boksierë të mirë. Të premten Boksi Shkodran udhëton drejt Gjermanisë për një turne të boksit profesionist, ku këtë herë niveli i vështirësisë është shumë i lartë. Janë flumë edhe dy boksierë tonë Shkodrës, Ndrini edhe Kajoshi, edhe Hysa. Tash i boksi profesionist duhet të ballafaqohet me kundërshtar të fortë, nesër të forta. Ne shkojmë për të bërë nesër të fortë, boksieri një është spanjoll, tjetër është italian, i kena pa janë të fortë. Tash kam dëshirë, shumë dëshirë që boksierët tonë të fitojnë. Po fituar janë rrugë të marrë.